Për shëndetje të ndërruar miq, ja ku jemi sërish në emisionin tonë Realitete Ekonomike, në këtë fund vit, doan të flasim për zhvillimin tonë rural, për zingjirin u për bujësin tonë, dhe sidomos për teknologjin, dhe sa do të shërbej, sa do të dimoj ajo, për të rritur të ardhurat të gjithë ekonomis tonë në të rësi, për sidomos të familjeve tonë rurale. Për këtë kemi ndenjë të kemi një nga specialistet më të mirë të zingjirin u shimor, të zhvillimit rural dhe të bujësisë son, dhe pikërish zotin Agim Rapaj, kryetari këshillit të agrobiznesit shqiptar. Zoti Rapaj, përshëndetje dhe faleminderit që na pritët në një ditë të punës suaj. Faleminderit fatos për ftesën. Zoti Rapaj, modernizimi i bujësisë kërkon integrimin e teknologjive, pajisjeve, praktikave të fundit dhe përdorimin e automatizimit dhe zgjidhjeve të drejtuara nga teknologjia për të kompensuar mungesën e fuqisë punëtore për shkak të plakjes që po ndodhet tek ne të fuqisë punëtore të popullsisë në të rësi. A mundet të modernizohet bujësia jonë? Mundet është fjalë e sakt, mundet. Përgjigja është po, mundet që të modernizohet. Si të bëtë modernizuar dhe sa shpejt të bëtë modernizuar është problem për zgjidhje. Si të bëtë modernizuar bëjësia është një qështje që është diskutuar prej kohësh. është diskutuar prej kohësh për disa arsye, dhe arsye janë objektive dhe subjektive. Arsjet e objektive për modernizimin e bujësis kanë të bëjnë me nërshimet klimatike. Nërshimet klimatike kanë bërë që ne të detyrohemi tashmë të përdorim gjersisht mekanizimin në mënyrë që të përbalojmë ato pasoja që kanë pasojat negative që kanë nërshimet klimatike. E dyta është shpopullimi i zonave rurale. Në kote fundit si rezultati hapjes dhe si rezultati globalizimit, edhe zonat rurale kanë një lëvizje drejtë zonave urbane dhe drejtë emigracionit për shumë arsye. Arsyet janë ekonomike, arsyet janë shëndetsore, arsyet janë sociale dhe kjo lëvizje, kjo shpopullim që po ndosë në zonat rurale kërkon pa titër modernizim. E treda ka të bëj me konkurushmërinë. Sot, ekonomia po bëhet gjithë një më konkuruse, ekonomia globale kërësisht po bëhet gjithë një më konkuruse, dhe duke qenë konkuruse, rendimentet në disa zona po rriten, kostot po ulen, kështu që është e domës që të përbalojsh këtë flux, është domosdoshmëri që të modernizohet bëjësia. E treta, dhe shumë e rëndësishme, është siguria ushimore. Në djetë që në zonat rurale kërësisht përdojt ushimi, përpunohet aji, Por njëkosisht kemi dhe agroturizmin, edhe konsumohet tashmë një pjesë e madhe e ushqimit. është domosdoshmëri që të modernizohet edhe kësë sektor, në mënyrë të tilë që ne të kemi një ushqim të sigurt, të kemi një ushqim të bolshëm, të kemi një ushqim të cilësor, në mënyrë të tilë që të zhvillojmë edhe degën homologe ose për kraset të bujësis që është turizmi rural. Pra, gjitha këtos bashku, bëjnë mundur që në këtë situatë, një nga zgjidhjet më eficiente dhe më dobi prurse është modernizimi, është domos do shmëri për ta realizuar sa më shpejt që tjetë e mundur. Zotir Rapaj, një përmëndet ekonomi globale dhe në nivel global, Kina është një kosisht vëndi agrar më i madhi botës, por edhe me prodhimin agrar të zhvillimit rural më të madhë dhe aty produktet ushimore të importura përbëjnë 30% nga të njëtë të tretën të konsumit total të ushimit në atë vënd. Sa ushime importojmë ne, a mundet të ulim këto ushime që importojmë me një prodhim të shtuar të ushimeve përkatse, të produkteve përkatse në vëndin tonë, duke për dorë dhe një teknologjide që të dhjeb mundësin të keshë rendiment më të lartë. Shqipëria importon ushime për shumë arsye ka arsye objektive që importohen ushqime, të cilat nuk prodohen në Shqipëri, si që është kafeja, sheqeri, frutat ekzotike, orizi, dhe disa produktet të tjera ushqimore që për arsye të kushteve klimatike dhe arsye të tjera të përqendrinë specializimit nuk prodohen në Shqipëri. Dhe për këto, patit që është importja i që zgjith problemin. Shqipëria importon rrës 800 milion dolar në vit ushime, në raportin import eksport është 2.8 import një me eksportet er, të me me produkte bëjsore. Bëjsore. Është, impor, e bëjësore, është importojmë 2.8 dhe eksportojmë një. Dhe A kjo... Pa, është një me tre. Dhe kjo bën që kjo raport është i mundur për të ndryshuar në vimësi, në mënyrë të tillë që ne të kemi mundësinë që një pjesë të mirë të produkteve tona të cilat nuk i nxjerrim në treg për shumë arsye, të mund të komercializojmë ato, të nxjerrim ato në treg, në mënyrë që edhe familjet fermere të përfitojnë të ardhurë, po edhe konsumatorit të shijojë ato produkte të cilat janë të, do, të dobishme për shëndetin e tij në radhë të parë, por të dobishme edhe për funksionimin e gjithë subjekte të ushqimit social. Pra, në këtë pikpamje, import eksporti në Shqipëri popson një ulljet të importit dhe një rritit të eksportit. Shqipëria ka një objektiv ambicioz në vitin 2030 për të arritur 1 miliard dolar eksporte, sot jemi 550 milion, është një objektivi mundshëm, por kjo nuk arritë pa modernizim, Ky nuk arrihet pa inovacion, ky nuk arrihet pa digitalizim, ky nuk arrihet pa mekanizim. Dhe gjitha këto së bashku bëjnë atë që të realizohet edhe objektivi në mënyrë të tillë që të rrisim produktivitetin e tokës dhe të gjitha seteve që Shqipëria ka në mënyrë të tillë që të shërbej popullsisë vendit, turistëve që vijnë në Shqipëri, por edhe popullsisë më gjerë. Përmendëm Kinën, ndërkohë po në Kinë të ardhurat e familjeve rurale përbëjnë vetëm 40% të atyre uh, uh, urbane, kuptohet në si një mesatare. Po të këne dhe a mund të rrisim të ardhurat e këtyre familjeve, pra të fillojmë të kemi edhe një barazim shoqëror mes popullësis rural dhe asaj urbane, për mes shtimit të përdorimit të teknologjisë përparuar mekanikës në bujësi? Kjo është një sfid që është prej kohësh, është një sfid globale, nuk është vetëm në Kine, në Shqipëria, apo në vëndet të ndryshme, është përthoj se globalisht që në zonat rurale të ardhët janë më të ulta se sa në zonat urbane, për arsye edhe të modernizimit, për arsye edhe të mekanizimit, të inovacionit, të digitalizimit dhe të zhvillimit në të tërsi. Ecen në zona urbane, ecen më shpejt, me ritme më të shpejta, është me konsoliduar, ka më shumë investime, se sa zona rurale. Dhe kjo bën që të kemi këtë disnivel të math, midis këtyre dy grupimeve. Por, Në Shqipëri ka një avantajsh që zona rurale dhe zona urbane, është po se shumë afer njëra tjetërës, janë shumë të ndërlidhura me njëra tjetërën, dhe njëkosisht ka një tradit për një bashkë eksistencë dhe bashkëpunim shumë mirë midi zonës rurale dhe zonës urbane. Kjo është ka qenë një tradit në VMC, që nuk është përdoru si që duhet në raportet e dura, por në këto momente egziston mundësia që kjo raport të kjo disë të ullet, të parafrohet dhe shpresoj shumë që ndarja e re teritoriale që Shqipëria ka nga 400 disa njësi administrative, 460 njësi administrative, sot ka vetëm 61, dhe kjo bënë që të kemi një mundësi shumë mirë për të programuar dhe për modernizuar jo vetëm qëndrat e zonave, por edhe ato të periferisë ku përfshinë zonat rurale. Pyjtja e fundit, Zotir Rapaj, bugjeti i shtetit, programi i Ministrisë të Bujësisë dhe Shvillimit Rural, a ndimon për vitin 2024, sepse edhe pak konë angeli, pak ditë që të hymë në këtë vit, a ndimon mekanizimin dhe progresin dhe përse jo edhe inovacionin në bujësin dhe në zhvillimin tonë rural? E, nuk e ndimon sa duhet, nuk është bugjeti që ne prisnim për 2024-ën, naturisht modernizimi dhe mekanizimi ka një boshlëk shumë të mathë, duke pas parasysh që përsej për këtë mekanizimit, Shqipëria ka një flot traktorësh dhe mekanizisht bujësore jo të përshtashme, duke krasur me nivellin e Europian është largë, por jo të përshashën përse përket efektivitetit, përse përket menagjimit dhe përse përket mirë administrimit të kësaj pasurie. Realisht kemi një flotë bujësore të vjetër, të mekanizuar, e cila nuk përputhet me nevoja që ka sot bujësia dhe modernizimi në tërsi, por kjo nuk është vetëm njëra arsye, njëra anë e qështjes, anë atjetër që nëronë faktin që ne nuk kemi një situash teknologi, edhe përsa i përket ujitjes që të përshtatet të situatës në cilën ne jemi, jemi një vënd më shumë kodrinor dhe në zonat fushore ku ne kemi mundësin për të ujitur me të gjitha mjetet, me të gjitha format, nuk kemi mundur që të përdorim ujrat si përfajsore, sa duhet, por po përdorim ujrat në toksore. Dhe kjo qëfar bënë? Kjo bënë që ne të prishim ekosistemin, Nikosinisht të mos marrim edhe ujë në cilësor që kërkon Bima. Në këtë pikpamje, modernizimi i sistemit të ujties është një domosdoshmëri dhe është një nga mënyrat që ne mund të rrisim rendimentet dhe të realizojmë atë eficiencë që kërkohet sot nga asetet që kemi në zonat rurale. Zoti Rafa, ju jo falenderoj për bisedën e sotme. Faleminderit ju për këtë intervistë. Të nderuar miq, ju jo falenderoj që na ndoshti dhe mirupafshim në takimet e ardhshme.